Atë kemi rithyrë në studio, pikërisht në këndin e bisedës nderuar teleshikues, dhe si jo rrallëherë në Mirëmëngjesi Kosovë ne flasim për poezinë, ne flasim për mendjet e ndritura, pastaj edhe për njerëz që kanë kushtuar kritika të ndryshme figurave të njohura të letërsisë edhe botërore. Është e tillë biseda që do ta ndajmë tani me Dr. Stevan Weine, që është psikiatër. Faleminderit që jeni në studio. Tipike shqiptare, përshëndetja me dorë në zemër. Edhe përkthyesja Adea Dobra, faleminderit Adea që je këtu. Do flasim për ligjëratën publike për fuqinë poetike të 𝐫𝐭𝐤𝐥𝐢𝐯 dhe e kemi edhe në studio librin Best Minds, edhe të shohim se kush në fakt e njohim më për së afërmi figurën e tij, edhe të gjithë ata që janë të interesuar të dinë më tepër lidhur me këtë figurë të rëndësishme të letërsisë botërore. Është një mundësi e bukur për ta dëgjuar këtë ligjërat. Okej, faleminderit shumë, mirëmëngjesi, mirë se erdhët e para në studio, edhe një psikiatër që ligjëron për poezinë. Cila është lidhja? A psychiatrist who lectures for poetry. What's the connection? Yeah, good question. Well, I think we need poetry to strengthen the spirit and to understand the human experience. And Allen Ginsberg was a legendary poet from the United States, a beat poet, who set on his mission to change the world through poetry. Besoj se na duhet poezia për me përcu shpirtin ton. Edhe mendoj se Allen Ginsbergu ka qenë një poet amerikan I cili me anë të poezisë na ka mundësuar shumë gjëra. And so I'm a psychiatrist and a writer. I've been coming to Kosovo for 25 years. Unë jam një psikiatër dhe një shkrimtar, jam duke ardhur në Kosovë për 25 vite. Me zoh pak më të lartë. Nëse se ke të lashë, lutem. And but this story begins a long time ago. When I was a student in New York in medical school, I got to know Allen Ginsberg, the poet. Kjo tregim fillon që një kohë shumë të gjatë, kur ka qenë student, ti ka rënë me taku Allen Ginsbergun, poetën. Për ndryshe ata që në Kosovë vjen që 25 vjet? Apo? Po. E një mirë realitetin. Okej. Po si andalim te ky aspekt pak se po më mbështypi mandej kthehemi te analiza mbi poezinë. Can we stop in this aspect? You told us that you have been coming to Kosovo for 25 years. Yes. Okej. Cila ka qenë arsyeja e ardhjes dhe cili ka qenë, si më thon, takimi I parë me Kosovën? What's the reason for coming to Kosovo? Edhe qëllimi eventualisht, To help with mental health and psychosocial support from the war. Për të ndihmuar me shëndet mendor dhe suport psikosocial prej luftës. Okay. And I have many colleagues here in psychology and in mental health and psychiatry, and I try to stand with my colleagues here and learn from them and teach them. Dhe kam shumë kolegë këtu prej fushës së shëndetit mendor, psikologjisë dhe psikiatrisë, dhe munduam që të qëndroj me kolegët e mi, të ndihmoj dhe të mësoj. Kjo është e mrekullueshme. A keni mësuar ndonjë fjalë shqip? This is amazing. Have you learned any Albanian words? Ai gjesti me dorën në zemër ke shqiptar. Po, tipika jonë, prandaj që ai ishte joni. Only the bad words. Vetëm fjalë të këqija, pse? Keni njohur me qënë se jeni dashuruar pas poezisë dhe jo gjithmonë ndodh që një mjek, një psikiatër të jetë ose të ketë një lidhje me poezinë në mënyrë veçantë. Keni lexuar ndonjë autor shqiptar? Because you're a psychiatrist and it's very rare to see a psychiatrist who's interested in poetry. Have you ever read any Albanian authors? I have some, but I'm not as familiar as I should be. I hope to learn more. Ja, okay. Kam lexuar disa, megjithatë I know there's a great tradition. E di që ka një traditë më anëtshme në këtë fushë. Kjo është e vërtetë. Për çfarë njihet më tepër Ginsberg në letërsinë botërore dhe realisht pse ju bëri juve që të mireni me këtë figurë poetike? Çka ju bëri? For what is Ginsberg known in worldwide poetry and what made you be interested on him? One of Allen's most famous poems is called Howl. Howl.
from 1956, and it begins, Njëra ndër poezitë kryesore të Allen Ginsbergut quhet Howl dhe fillon. he says, I saw the best minds of my generation destroyed by madness. Ai thot, unë I pa shmendjet më të mira të gjeneratës time duke u shkatruar nga çmenduria. And this became a kind of wake-up call in America and around the world for liberation, for free speech, for spiritual freedom, sexual freedom, political freedom, and this was like a key moment in the counterculture globally. Okay, dhe kjo ka qenë një thirrje për zgjem në Amerikë, ka thirrë për liri të shprehjes, liri seksuale, liri politike dhe spirituale, dhe ka ndihmuar në kundërkulturën amerikane. But it's interesting that the word madness is there. What's the connection between madness and liberation? And I think this is what I found interesting and mysterious. Por është shumë interesante që aty gjendet fjala çmenduri, edhe kjo më është dukur shumë e manetshme dhe interesante. Sepse I lidhet dhe me profesionin e vet, që është psikiatria edhe ndërlidhja në mes të çmendurisë edhe kreativitetit edhe lirisë realisht. Alan, so it turns out Alan's mother had severe mental illness and actually died in psychiatric hospital, and Alan himself was an inpatient in the psychiatric hospital. Ka dalur se nëna e Alenit ka pasur një rast shumë të rëndë të çrregullimeve mendore, edhe në fakt ka vdekur në një spital psikiatrik, ngjashëm edhe Aleni ka qenë pacient I prekur pak, po. në një spital. So he experienced those hardships, and he wasn't romanticizing madness or mental illness, but yet he also didn't get crushed by it. He found some way to transform it imaginatively into something very powerful. Kështu që ai ka përjetuar ato vështirësi dhe nuk I ka romantizuar ato. Megjithatë I ka përdorur ato që më arrit diçka më kreative dhe më të fuqishme. And so back then I'm 24-year-old medical student, and he gave me access to his psychiatric records from the hospital and all of his journals and notebooks. Atëherë ky ka qenë një student në universitet, edhe Aleni ka jep akses në të gjitha fletoret e tija, që ky më shumë marr informata në lidhje me Nga se vuante Aleni? Cila ishte diagnoza e tij? E çrregullimit mendor? What was Alan suffering from? What was his diagnosis? At the time, they thought that he was on his way to becoming schizophrenic. Oh. Në atë kohë menduan se ai ishte përgjatë rrugës për të bërë një skicofren. He was having visions of God and William Blake, like his mother had. Ai kishte vizione të Zotit edhe të autorit William Blake, ngjashëm sikurse nëna e tij. And it turns out that he didn't go in that direction. And he got the help he needed from psychiatry, and he also found a way to channel this intensity into his poetry. Mirë po, dalë se ky nuk shkon në atë drejtim. Ai ka marrë ndihmën prej psikiatrëve edhe kjo ja mundson që me e drejtu krejt ato drejt poezisë. Okej, po poezit nuk e di e para sa poezi ka, sa vëllime me poezi ose sa poezi në aspektin sasior I ka ai. How many poems does Alan have? Edhe mandej ai ka ato të shkruara para se ai të prekin nga kjo problematikë shëndetësore apo ka shkruar edhe pasi. And did he write them before he was affected by those visions that you mentioned, or afterwards? After what? After getting diagnosed. He Edhe para started. sa po. Sure.
Alan wrote hundreds and hundreds of poems. His book of collected poems is this thick. Okay. And he wrote from a child until minutes before he died. And he chronicled his whole life. And he also traveled all over the world, including, he didn't come to Kosovo, but he was in the former Yugoslavia, several different countries. And his poems have been translated into Albanian. Aleni ka shkruar me qindra poezi, ai ka shkruar prej që ka qenë fëmijë e deri disa minuta para vdekjes. Do me thënë volumet e librave të tij mund të qenë kaq të trasha. Përndryshe ai gjithashtu ka udhëtuar në mbar botën. Ai nuk ka qenë në Kosovë, megjithatë e ka vizituar Jugosllavinë. Po. Sa i ka ndihmuar kjo çmenduria e tij për frymëzimet e tij poetike? How much did his madness inspire his poetic journey? You know, the way I think of it, it was all about, for him, being very close to madness. He didn't go all the way in. He was standing at the edge. And so, as a witness to madness in his self, in his family, in his friends, in society, that was really important to him. Mënyra se si unë mendoj për këtë është që Aleni ka qëndruar shumë afër me çmendurinë, ka qenë në kufi të çmendurisë, megjithatë nuk ka hyrë tërësisht në të. Por ky ka qëndru si një dëshmitar i çmendurisë në familjen e tij, në shokët e tij, edhe në shoqërinë amerikane në atë kohë. He went on to write about many things. He wrote about war. He wrote about the environment. He wrote about drugs. He wrote about art. He was a Buddhist. He was very spiritual. Por ai ka vazhduar që të shkruaj për shumë gjëra. Ai ka shkruar për luftën, ka shkruar për drogën, për mjedisën, gjithashtu ka qenë edhe spiritual. Budist. Ato poezit që thati i keni marrë në dorëshkrim, ja u ka dorëzu në dorëshkrim, që ka ndodhë me to? A janë të votume, a kanë pa dritën, apo ende janë diku në për skuta? Këto skuta zdi që për këthem, po gjindu. A i keni votuar poezit e ti cilën në dorëshkrim? He's asking about the notebooks you mentioned. He's asking if he gave you poems and were those ever published or were they just hidden away? Well, Alan's poems and journals and everything are now all published. But at the time, 40 years ago, when I first started talking to him, a lot of those were, like his journals were not published. And so he gave me access to his archives and I could read through those and make discoveries that were very interesting. And I learned about lots of things that were not part of the public story about Alan that I thought were very important. And the book explains those things. Tani të gjitha fleturet e Alenit dhe poezitë e tija janë të publikuara. Megjithatë para 40 viteve, kur doktori kishte akses në fleturet e tija, ato ende nuk kanë qenë të publikuara, por ky kur i ka lexuar, ja ka mundsuar që me kuptu edhe me pas zbulime të reja për sa i përket Alenit. Po, sepse ai ka qenë një poet i madh. Për kurreshti, ka qenë, nuk e di, cili ka qenë, si thon, backgroundi i tij profesional. Është marrë me diçka tjetër apo thjesht ka shkruar? Okay, just out of curiosity, what was Alan's professional background? Was he only a writer or did he do anything else? He was a writer. He was a poet. He went to Columbia University at 16 years old and studied English literature. Ai ka qenë një shkrimtar, ka qenë një poet. Ai ka shkuar në Universitetin e Kolumbisë me moshën 16 vjeçare. He graduated from there, and his father wanted him to get a profession and to make some money and support himself.
Ai ka diplomuar nga universitet, megjithatë babai I tij ka dashur që Aleni me marrë një profesion më serioz edhe Që do t'i sjellë të me bë ardhura, para. sigurisht, po. But he wanted to be full-time writer, and that's what he did. Dëshira e gjithë prindërve. And he found a way to make it work. Megjithatë ai ka dashur që But të he- jetë një shkrimtar me kohë të plot, edhe këtë e ka bë, edhe ai ka gjetë një mënyrë që kjo të funksionojë për të. He was not a rich man. He was a very frugal man. He lived in a very modest apartment in New York. He was a celebrity, known everywhere in the world, but he bought his clothes at a second-hand clothing store. Megjithatë Aleni nuk ka qenë një person I pasur, ai e ka jetuar një jetë modeste në një apartament të New Yorkut, edhe pse ka qenë I njohur edhe I famshëm në mbar botën, ai ka bler rrobat e tija në dyqanet të dorës së dytë. Kjo është fati shkrimtar, I një pjesë Nuk ka poet të madh në botë që ka qenë edhe shumë I pasur. Mirë, kryevepra e jetës së tij e pam edhe dhe tham që është haur edhe natyrisht që ka bërë një revolucion në Amerikën e asaj kohe, kur thotë që të gjitha mendjet e ndritura po çmenden. Dhe kjo është interesante sepse ndryshoi ose krijoi një farë ndryshimi, revolucionarizoi kohën në ato vite. We spoke about his main work, which was Howl, which was very, very important because it caused a lot of change in the world of that time. Pastaj ishte shok edhe me Bob Dylanin, që refuzoi edhe çmimin Nobel për letërsi. And he was also friends with Bob Dylan, who refused the Nobel Prize for Literature. Yes, that's right. They got connected in 1964, I believe, and they were friends and mutual admirers. And Allen Ginsberg was a kind of mentor to Bob Dylan, and he saw Bob Dylan as continuing with his poetic tradition, but in music. And go ahead. Ata janë takuar në vitin 1964 edhe atë kohë kanë krijuar një lloj shoqërie dhe një lloj admirimi të dyjanshëm. Përndryshe Allen ka shërbyer edhe si një lloj mentori për Bob Dylan, edhe ka pas një lloj vazhdimësie të punës së tij. And Bob Dylan's protest songs especially owe a great deal to Ginsbergian language, Bob Dylan has said. Sidomos këngët e Bob Dylan që njihen më shumë si lloj protesta, e kanë një lloj borxhi ndaj Ginsbergut edhe gjuhës së përdorur nga Ginsbergu. Allen ignited something in the culture and in the spirit that set Dylan free, and many, many others. Aleni ka ndërlidhur diçka në kulturë dhe në shpirt që e ka mundësuar një lloj lirie tek Bob Dylan edhe tek shumë persona të tjerë. Si ndjeni që e keni takuar? Keni pas fatin të qëndroni me të edhe mandej t'i merrni poezitë e tij, t'i lexoni ndër të parët, apo edhe mandej të ndikoni që ato ta shohin dritën, si më të botohen edhe të lëvizin që ta ndej. A ndjeni me fat? How does it feel like for having had the luck to meet with him and read his poetries and maybe contribute to publishing his poetry? Do you feel lucky? I feel very fortunate. Allen has, he was a hero of mine since I was a child, and when I was a student, I just wrote a letter to him and sent it to his publisher, asking some questions, like a student would ask questions. And I came home to my apartment in New York City one night, and there was a message from him on my answering machine saying, "Hi, Steve, call me tomorrow and we can talk." Unë ndihem me shumë fat për këtë, se përndryshe Ginsbergu ka qenë një heroj I doktorat. Përndryshe I fëmijërisë, sa ka qenë në universitet, ky ka shkruar një letër Ginsbergut, kur është kthyer në apartamentin e tij, e ka marrë një mesazh nga Ginsbergu, ku ai ka thënë që, "Hey, përshëndetje Steven, a mundemi të folë?" A që ofert ishte ai? Was he that close to you? See, Was he that close to you when he... Edhe me njerëzit përgjithsisht, aq shpejt me u përgjigj edhe With me people in kontakt. general, answering that quickly. he was very
he was a very generous person, and he was especially open to young people, to students. If I had been older, I don't know if he would have spoken with me, but I think that he said to me, I'm going to make you into my kind of psychiatrist. Ai ka qenë shumë person I hapur dhe ka dhënë shumë për të tjerët, e sidomos për personat e rinj. Edhe Steven po thotë se ndoshta po të kisha qenë më I vjetur ndoshta nuk kish qenë kaq I hapur për mua. Se po të qenë I ri dhe të ka përkrahur. Sa do të përmbaj ligjërata? Gjithashtu Steven po thotë se kur e ka taku Ginsbergun, ai ka thënë se unë do të bëj ty si tipin tam të psikiatrit. Çfarë do të përmbaj ligjërata sot? What will today's lecture contain? Well, I'll share some stories. We'll hear Alan reading some poems on video and audio. And I will tell the story of Alan's involvement in madness and try to show how he did this mysterious work of creating poetry. Spari do t'ju tregoj disa tregime me Alan. Kam na treguar edhe disa video të Alan duke lexuar poezinë e tij, dhe pastaj do të vazhdoj të na tregoj tregimin e Alan me çmendurinë. It doesn't matter if you know nothing about Alan or a lot about Alan, it'll be interesting and fun, and we'll have a discussion. Nuk ka lidhje se a dim pak për Allenin apo shumë për Allenin, do të jetë interesante dhe do të na sjell shumë gëzim. Vetëm përpara studentëve të gjuhës Jo, do bëjnë ftuar të gjitha. Ligjërata publike për të gjithë është e hapur. Në Kino Armata ishte. Këtë personalitet të rëndësishëm, interesant, të Shumë karizmatik, po duhet. Botërore, sepse duke prekur çmendurit ai ka lënë frymëzime të mrekullueshme dhe vepra të mrekullueshme. Në sa ora ishte ligjërata? At what time was the lecture? 7 o'clock, Okay. Kino Armata. Kino Armata. A janë të ftuar të gjitha, po jo nuk e di. Everybody's welcome. Okay. Everybody's welcome. E tha vetë. Mirë shumë sigurisht po besoj që kam pas shumë njerëz dashamirës të letërsisë dhe të poezisë në veçanti dhe të Allenit në veçanti që sigurisht të shkojnë atje dhe I dëgjojnë këto rrëfime që po duken shumë interesante. Absolutisht një histori për një film. Po besoj nuk e di nëse është bërë bile diçka e tillë, po vërtet po duket jeta e tij si një film I Hollywoodit. Mirë, edhe për ta përmbyllur, jemi për fare në fund. Si I vlerësoni poetët? Si I konsideroni ju ata? A janë pak të çmendur? E njëjta pyetje. A janë pak të çmendur të gjithë poetët nga pak? How do you consider? Unë nuk jam poete, sa për informacion. How do you consider poets? Veç është pak I çmendur. They're a bit mad? Poetikisht. Only in a, well, no, I don't. I think that they're very intelligent, and we need. But if they are mad, it's a good madness that we need in our lives. Jo nuk mendoj se janë shumë inteligjent, por edhe nëse janë të çmendur, është një çmenduri e mirë për e cila na nevojitet në jetën tonë. Që I nevojitet për frymëzime të bukura, të mira, sikurse këto mendjet e ndritura që I ka vendosur edhe Ellen tek veprat I Best Minds. Okej. A mu edhe një pyetje këtë fundit. Sot zotëriu që, si më thonë, e bën gjithë këtë punë për Ellen. A e ndjen për borxh, a e ndjen për obligim, si më thonë, me bo këtë, si më thonë, mos me lanë me ushu, mos me lanë me vdek jeta, si më thonë, vepra e tij tashmë. All of these things that you have done for Alan, do you feel like you owe him? Do you do it out of a feeling of debt? So that his life won't fade away? In some way, that's true. But you know, when Alan and I met 40 years ago, Alan was near the end of his life, and you know, when you're a celebrity, you're living a public narrative, a public life, and he wondered he wondered why. He had so many questions about things that had happened 30 years ago. So part of my debt to him is to help him to unravel the mystery of his earlier life. And I'm trying to do that and to honor his legacy.
po kur e bën për një ndjenjë të dapt të borxhet, megjithatë kur këta janë takuar para 40 viteve, Alan ka qenë në fund të jetës së tij. Edhe kjo ka mundësuar që me marrë edhe më shumë njohuri edhe me ofru më shumë për ti. Unë nuk besoj që ka qenë momenti më i bukur jetës tënde vetëm përgjigje e ti. Keni patur ndonjë moment që do ta ndani me ne kështu të mrekullueshëm të takimit me të që e ruani? Takimi i parë kam përshtypjen. Do you have any moment with Ginsberg that you want to mention that you deeply value? Well, Cili është ai momenti magjik që do ta mbanin në mend? What's the magical moment that you always remember with Alan? yeah, like what I said before, I would walk down the street on the Lower East Side of New York City with Alan, and just talking with him back and forth, and then sitting on the stoop in front of his apartment, and that's when he said to me, I'm going to make you into my kind of psychiatrist. And I laughed. I said, that's funny. I said, but go ahead. Please do. Duke ecur me Alenin në pjesën lindore të New Yorkut, këta janë ullur në një vend, edhe siç e tregoi edhe më herët doktore, I ka thënë Aleni, unë të bëj tipin e psikiatrit tim, dhe doktori I ka thënë se ka filluar të qesh dhe ka thënë, okay, le ta shohem. Edhe bëj, jam gati. Shumë faleminderit që erdhët sot dhe po uroj që me qenë një mbrëmje mirë kjo sonte në Prishtinë, në kine armata, me pas shumë njerëz dashamirës të librit, të poezisë, të shkrimeve të mira, apo jo në përgjithësi. Edhe kanë marrë disa informacione jashtëzakonisht të rëndësishme edhe shumë interesante atje. Faleminderit shumë. Thank you very much.